Më shumë se 5.000 pejë më në zonat e mbrojtura në Lejsh, Ministria Turizmi dhe Mjedisit nisi fushatën e ripullezimit në zonën e Kunevajnit dhe mbrojtjen nga erozioni. Për Ministrin e Turizmi dhe Mjedisit, Blendi Klosi, mbjellja pejmeve, jo vetëm do të ishtoj bukurje zonës, por edhe të siguroj një mbrojtje ekologjike. Ministri Klosi tha se ndërhyrjet duhet i shërbejn edhe komunitetit, ashtu si edhe vetë zonës vendës dhe shkollës mes me të bashkuar ishu lezhë, sot së bashku me agjensinë zonën në mbërëdërë, më 3 tre hektarë me pishe në këtë zonë, duke vazhduar projektin tonë të mbjellës 7 hektarëve në gjithë projektin e kundër dhajinës, të mbështetur nga UNEPI, për të kryuar një mbrojtje ekologjike në lagunës, por pa shumë për, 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 për të shtuar dhe shumë vlerën në mërmjet në mbjellës pëmbe. Qëfar folëm me ekspertë dhe fushës është që ne nuk duhet në mbjellën vetëm pëmbë cilat janë të bukra, por pëmë cilat përvec e bukurisë tyre naturore dhe kryimit oksigenit, i afrojnë edhe luginës një vlerë më tepër që është mbrojtja nga erozionit. Përëndaj në vazhdim do të kemi shumë më tepër diskutim me biologët, me ambientalistët, me njerëzit e shquar të kësaj bote, për të kuptuar që ka ardhur koha që jo vetëm të mbjellin pemë Shqipëri në mënyrë masive, por këto përmë të shërbejnë komunitetit, të shërbejnë komuniteti, mbërëtit nga erozionit, të shërbejnë ekonomisë krainave të saktuar, dhe sot me nëzën se shkollat do të vazhdojmë të mbjellim përmë të cilat të i pranon këtë teritorë dhe mbërëtit të më shumë nga erozionit. Jak Gjini, specialist mjedisë si vuri theksin të kërëndësia që kanë zonat e mbrojtura, a i ka të reguar se bimet autoktone që po mbillen do të bëhen mbrojtës e kryesore për të penguar Avancimin e erozionit Dhe kemi 3 hektar këtu të mbilun që dominon bima autokton e tamariks Në vijim të tamariksit ka dhe të ndërthurën me pish Naturisht rolin krysore ka bima autokton e tamariks Që të dhe të bëjnë një barjer dhe në bim që e kapin zbashku me amofilin e, e mbajnë pjesën e dungzë dhe nuk e mbajnë bëhet shumë ma e efort ndaj dalgëve dhe detit, ndaj stuhive dhe tare, po kështu edhe ndaj erës. Edhe e bëjmë shumë ma të shneqë me këtë pjesë të zonës që mos të avancojë ma shumë erozionin e drejtim që të tjetërsojë ose të damtojë pjesën e lagunës në takimin e zhvilluar në zonën e Kunevajinit me përfajsuesi të zonave të mbrojtura, Ministri Klosi tha se nevojat janë për më shumë dërhyrje, deri më tani janë realizuar tre ndërhyrje të rëndësishme, si që është hapja kanalit për të kryuar për marin e lagunës medetin, detin, krimi dunave për mbrojtin nga erozioni dhe se fundmi mbjellja pemve për gjatë bregdetit në vajin.